pa dyshim që kjo reform do të bëhet. Dhe zgjedhjet e ardhshme do të bëhen me ndarjen të re administrative territoriale. Do të thënë ju jeni duke deklaruar që çfarë do të ndodhë? Shqiptarët nuk kanë pse të paguajnë 80 milionë dollar për tekat e njerëzve të tjetrit kot në kohë që ato duhet kthenë investime dhe në shërbime për ta. A keni pasur kontakte me zotin Basha, ju zotin Meta personalisht? Të paktën zoti Rama ka pasur formalisht me letra me Jo, kam pas në kontakt në një aktivitet ceremonial apo në imbledhe si që ishte takimi fundit tek presidenti i Republikës, ku thjesht jemi përshëndetur. Prit vërtetë, zoti Basha është zgjedhur sekretar i bashkisë me votat e partisë që ju drejtoni, pa të cilat nuk bëhe e mundur. Jeni penduar për këtë? Unë gjithmonë shikoj përpara. Si do ta analizoni, bëni një analizë të shkurtër të këtyre 7 muajve? Natyrisht 7 muaj nuk janë shumë, po edhe pak fare nuk janë, shikojmë ka tendencë. Mendoj se janë 7 muaj që flasin për një majorancë që ka sjellë një frymë tre, që ka i qasje shumë konstruktive në gjitha planet, me qytetarin, në radhë parë, me institucionet, me opozitën, dhe absolutisht është i majorancë tashmë dhe një qeveri, e cila po ecën drejt realizimit të programit saj, i cili fazën e parë kishte natyrisht procesin e stabilizimit, sidomos financiar, sepse ka qenë një situatë mjaft e vështirë, ajsa ka qenë mjaft e vështirë për të identifikuar situatë reale financiare, borxhet e shtetit, borxhet ndaj kompanive private, por aktualisht qeveria ka po ecën drejt fazës së dytë, asaj të realizimit të programit të saj dhe të përqendrimit tek rritja punësimit, që është sfida më e rëndësishme që intereson qytetarëve tanë.